Ne jemi të gjithë dëshmitar të krizës së muajve mars-prill. Sot, bizneset në vend janë hapur, por operojnë me një numër të kufizuar punonjësish. Por të rimër kombër, ato kërkojnë nga qeveria në formë bonusi amnistia një paketë urgjente financiare për 6 muajt në vijim. Një fond mund t'jepet, e kemi thënë aty që t'jepet 1200 euro për çdo person apo çdo biznes deri në fund të 6 mujorit. Por japim dhe një shifër tjetër që mund të lëvrohen nga qeveria nga 200 deri në 400 milion euro këto 6 muaj që kanë ngelur. Nas të thotë se bonusi për gjysmimi i taksave, falje detyrimeve tatimore, janë kërkesa të realizueshme dhe për këtë i referohet paketave të ndihmës në vendet fshinje. Po të shikosh Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, lëvruan paketën e katërt, mos harojmë, dhe janë gati sa gjysma e biznesit shqiptar. Qeveria deri më tani nuk ka një përgjigje, por çfarë do të ndodhë nëse nuk do të marrë në konsiderat këto propozime? I kemi lënë rreth 15 ditë, do t'i lëmë, ja po e themi, 15 ditë do t'i lëmë afat qeverisë, koha nuk pret. Në bas 15 ditëve, ne do fillojmë ato që na jep ligji, forma dhe mënyra të ndryshme, pavarësisht epidemis, forma dhe mënyra të ndryshme, që nga greva, protesta, mbyllje subjektesh. Si pas të dhënave të mbledhura nga shoqata, në vend operojnë 105.000 bizneset të vogla, ndërsa brenda këti viti, kanë mbyllur aktivitetin 38.000 të tila.